Kam dëgjuar thot dikë që thot se kush nuk jep zekatin nuk I pranohet as namazi. Kjo nuk ka lidhje me fenë e Zotit. Fenë e Allahut kjo nuk ka lidhje. Kush do të jetë ai që e ka thënë? S'ka lidhje. Dikush fal namazin rregullisht dhe I pranohet namazit, ai nuk jep zekatin. Çfarë kam? Pse duhet të jenë të lidhura me njëra tjetrën? Ai që I bën lidhje këty në të dyjave s'ka kuptuar një nga normat më minimale se si funksionon feja e Zotit. Urdhëresat në Islam janë të shkëputura nga njëra tjetra. Namazi duhet se është namaz, agjërimi duhet se është agjërim, zekati duhet se është adhurim, haxhi duhet se është adhurim, sadakaja duhet se është adhurim, kjo duhet se është adhurim, pa dhe haramet, kjo nuk duhet bërë se është haram, pas ka lidhje me këto të tjerat, kjo nuk duhet bërë se është haram, pas ka lidhje me të tjerat. Kështu që një dikush për shemb bën namazin pas bën të tjerat. Dikush bën agjërimin pas bën të tjerat. Dikush bën haxhin pas bën të tjerat. Çfarë themi, pranohet haxhi? S'ka lidhje, haxhi është adhurim vetë, e bën në rregull, është në vetë. Agjërimi është në vetë, s'bën të tjerat, bën agjërimin, është në vetë.